Jemi sërish bashkë në transmitim të drejt për drejt, fare pram fillimit të një sezoni të ri teatror këtë herë, nuk flasim për turizmin, duhet të pranojmë se shfaqje teatrore në kanë munguar këtu në kryeqytet, pavarësisht se në skenat shqiptare, në qytete, apo edhe në pika turistike, nuk kanë munguar aktivitetet artistike dhe muzikore. Pa tjetër që teatri shkakton shije dhe ndjesi tjetër për ata që din të vlerësojnë atë, sepse është argëtim, është reflektim, dhe në fund fundit një zë ndryshe i ndërgjegjes. Do flasim për teatrin, pasi sot kam nderin të kem në studio regjisorin Kiço Londo, përfaqësues njëkohësisht i teatrit Shëtitës Çajupi. Faleminderit që pranuat ftesën, zotë Londo. Faleminderit për ftesën dhe kënaqësi që jam në një kanal kaq elegancë. Faleminderit. Si u lindi juve ideja të krijonit një teatr lëvizës? Ishi mësuar gjithmonë me teatrin tradicional, ndoshta edhe me skenat e tjera të ndërtuar ishtes? Tëve, ideja është shumë viteve për para, punë 2-3 muajsh Teatri Shëtitës Çajupi mbush 25 vjeç, pra ka 25 vjet që funksionon, me një numër të konsiderueshëm premierash për të rritur, për adoleshent dhe një numër premierash të konsiderueshëm edhe për shfaqjet për fëmijë. A është vështirë të organizohet? Dëshira është mbas të rikthimit nga emigracioni, vullare edhe fatkeqisht kjo gjë, pavarësisht ekzistencës datët që Shëtitës Çajupi, i cili nuk mund të ambuloj të gjithë nevojën dhe interesin e madh të publikut, që të gjithë aktivitetet zhvillohen në Tiranë. Dhe Tirana gradualisht në atë kohë, tani pothuaj se ja ka rritur qëllimi që të krijojë një grop të madhe, ku të gjitha gjërat bëhen këtu. Ku jeta shpirtërore, për jetën shpirtërore dhe artistike, jashtë Tiranës, interesi është pak i vogël me përjashtim të 4-5 bashkive të mëdha. Ka një lëvizje në këto 2-3 vjetë të fundit, edhe në qytetet të nivellit pëthoshet dytë, por gjithsesi jemi largë asaj që duhet të bëjmë. E drejtë, kur flasim për organizimin e një shfaqje teatrale, këtu në kryeqytet, apo edhe ato të vendeve përkatëse, skenat i kanë të tyre, ditë të organizohen, ditë të ndërtojnë një kalendar, mirë, po ju duhet të bëni çdo gjë ndryshe, duhet të caktoni datat përpara, duhet i çoni një plan, duhet të organizoni në fund fundit edhe financimet, sepse edhe zhvendosja e trupës teatrore kërkon diçka të tilla, apo jo? Po, shfaqjet jashtë kryeqytetit janë shfaqje me kosto shumë të lartë, sepse kanë të bëjnë përveç kostos së shfaqjes, është kosto e transportit të dekorit, të transportit të trupës, akomodimeve kur nuk kemi mundësi të kthehemi, që janë hoteleria edhe trajtimi i artistëve. Është e vështirë, e bëjmë me shumë sakrificë, por si që është sakrifica më e madhe, shumë më e madhe, kështu është edhe satisfakcioni shumë më e madhe. Të shkosh në një qytet ku ka 25-30 vjet pa vajtur asnjë shfaqje, ose të çosh për herë të parë fëmijëve të një qytete në thellësi, në distancë të madhe nga Tirana, qoftë në veri, qoftë në jug. Ti, për mua dhe për stafin që unë i shërbej, është një kënaqësi shumë e madhe. Është një gjë që merë një gjë që nuk e marim dot. Ne këtu në kryeqytet e kemi humbur komunikimin e thellë, shikimin më të ansyrit, sinceritetin në thënien e dorës, sinceritetin në thënien e faleminderit, mirënjohje dhe kërkesën për të rishkuar. Më pëlqeu përgjigja që dhatë, se ndonë se në post drejtues të këti teatri lëvizës, ju thatë trupës të cilës unë i shërbej. Të jesh drejtori një trupe të tillë, dhe ne dim për hirtë së vërtetës aktorët e këtu kanë edhe disa kërkesa ndoshta jo të zakonta krahasuar me njerëzit normale apo punëtorët e thjeshtë. Sa e vështirë është për ju të bëni rolin e një kumbari të mirë apo një njeriu babaxhan? Kur kam këmbullur që të hapet teatri eksperimental,
kam qenë koshend se mjaft gjerën tek ne në teatr, po flas për teatrin, në zona që unë njof. Ishin të devijuar. Ne shpesh I japim shumë rëndësi skenës dhe mendojmë që gjithë shka ndodhë në skenë. Në fakt, skenë më e madhe se skena e sala. Gjerët ndodhin në salë. Gjerët në skenë ndodhin për gjerët që duhet të ndodhin në salë, për interesin e atyre që vinë në salë, të cilët paguajnë taksa për artin kulturën dhe përstaj vinë për herë të dytë paguajnë një bilet. Pra interesi tyre është shumë I madhë. Dhe është fatlum teatri, artisti që e percepton teatrin si bashkëkrim I skenës me sallën. Gjithçka bëhet për sallën. Çfarë që është më rëndësishme nuk është ajo që ndodhte, shumë shumë rëndësishme është, me shumë vlerë, kërkon shumë mund, shumë strapacim, shumë energji, krijimi I çfaqes në skenë, por është sa më e rëndësishme çfaqja e krijuar në kokën, në mendjen dhe në shpirtin e spektatorit. Kur kjo gjë ndodh, kur ky kontakt ndodh, kur drita e errësirës së skenës ndriçon errësirën e dritës së jetës, pra errësirën e spektatorit, ndodh magjia. Në të kundërt, pastaj çdo gjë është një gjë rutinë, një gjë jo me shumë vlerë. Edhe gjërat e tjera që janë jashtë kësaj shkolle, që unë mendoj, që unë përpiqem që të kultivoj, të cilës unë I shërbej, pra këti teatri unë I shërbej. Unë jam shërbëtori kësaj filozofie. Nuk besoj se njerëzit thonë që ju lëndë keni drejtuar të teatrë, tre teatrë, më të mëdha të vendit. Nuk besoj se unë ditë drejtoj. Ajo që përpiqem të bëj është të shërbej. Zotë Londo, duket që shpirtëroria ka dalë mbi fizikën tek ju, dhe edhe në përgjigjen e mëhershme më dhatë një të tillë që ishte shumë larg fizikës dhe trupores. Prandaj ndoshta do bëjmë një shkëputje këtu. Më thatë që në rrethe, në qytete, shihni njerëz që shohin përtej syrit, të shtrëngojnë dorën, pra më shumë qasja njerëzore. A jemi bërë më pak njerëzor në të metropolit? Po, jemi më të ngurtë, rendim më shumë ndaj fasadës, ndaj të jashtmes, ndaj paraqitjes, dhe e kemi lënë pas dore të brendshme, shpirtërore. Kemi lënë pas dore komunikimin me njëri tjetër. Isha para 3-4 muajsh dikush më çoi në has, nuk isha qenë në has, ka disa, akoma disa vende që unë nuk I kam prekur, me gjithë se shkoj shpesh jashtë Tiranës dhe bëj mirë. Edhe nga momenti që mbrita në hasë, deri në momentin që lërgova, kam qenë në efektin e një mikpritje, të një dëshire, të një dashurie, të një prekje, që kisha shumë vite që nuk e ndjeja. Dhe shpresoj që tani në shtator me t'u hapu shkollat, të më thënë datë ndëndë, dëshkojmë prapë me një çfaqe për fëmijë dhe pak më mbrapa me një çfaqe për të rritur në hasë. Po kjo nuk ndodhë vetëm në hasë, kjo ndodhë dhe në Gramsh, ndodhë dhe në Prenjas, ndodhë dhe në Librash. Në ato vende që duke se për ne janë të harruar, apo praktikisht ka më shumë jetë. Po, misioni I teatrit të Shëtitës Çajupi është që të shkoj ati ku politika zyrtare për shkak të burokracisë, për shkak të ndryshkut që shoqëron shpeshat, nuk ka mundësi ta bëj. Atë që nuk bëjnë teatrët zyrtar, që duhet ta bëjnë pa tjetër, është e pafalshme që teatrët që janë qendra e një qarku, të mos shkojnë në salat
Teatrove të rrethave të tjera. E qarkut, në sallat të rrethave. Është e pafaqshëm. Ju si e ndërtoni kalendarin? Teatri Fieri nuk shkon në Ballë, nuk shkon në Patos, nuk shkon në Roskovec, nuk shkon në Divjak, nuk shkon në Lushnjë. Si e ndërtoni ju kalendarin? Si e zgjidhni pikat ku do të jepni shfaqjen e radhës? Atëre, kemi një koncept, duam të shkojmë më së pari aty ku nuk kemi shkuar. Unë Gjerasin t'i falendroj të gjitha, përmësish ka mundësit të vogla që kam, për të gjitha bashkit e qyteteve, kryetarët, njerëzit e kulturës, përgjegjësit e sallave, për gatishmërinë që tregojnë sa po ne shprejmë një dëshirë. Natyrisht që na duhet, sepse ne nuk marrim financime nga shteti. Do të thënë, jemi me vetë financim, duke prekur në ndjeshmërit e biznesit vëndës, të cilët janë herojnë të parë të teatrit, janë ata që na kryojnë mundësi, që të lëvizim, të shpërblejnë artistët, të ketë mundësi të lëvizit dekori, e tjera, tjera, dhe duke prekur këtë ndjeshmëri, ne arrim që t'ja dalim. Ajo që në shtynë, dhe më ta, ajo që e bënd të mundër organizimin tonë është qartësia në mision. Pra ne kemi të qartë që duham të shkojmë në veri, në këto qytete, dhe në zona ku nuk kemi shkuar, dhe pasaj pjesa tjetër mbetet për shfaqjet në qytetet më të mëdha, ku ka një tradit, ku e kemi më të letë, sepse përveç se është sala, ka dhe një personel. Për shumë në Vlorë është shumë e letë se sa në Pukë. Jëse në Pukë është e vështirë, sepse ata në presin dhe në vjenë dispozicion me gjithë shka. Nga i pari dheri të i fundit, i gjithë, shëndrojët një fest. Por Vlora ka një strukturë, ka një tradit të teatrit, të varjetes, ka Durrësi, Durrësi, Elbasani, Korça, Shkodra, ka një tradit. Kemi shfrytzuar shumë mirë këto rinovimet e salave, janë shumë sala që janë rinovuar, ajo që ka ndodhë në Lezhë është që di bërëse, ose në Kruj, ose në Librash, ose në Prenjas, pra kam jafë vënde në Gjirokastër, kam jafë vënde ku salët janë rinovuar edhe me element shumë të mirë të teknikës që lehtësojnë funksionimin edhe realizimin e shfaqeve me sukses të plot njësoj si në kryë qytet. Zoti Londo, para se të shkonin në një qytet me shfaqen tuaj, me teatrin tuaj, shkoni personalisht që të kuptoni botë kuptimin dhe të përshtasni shfaqen, apo të thjesht në diqni një kalendar? Tani u bërë 25 vjetë, dhe kam një loj përvoje. Dhe keni intuitën dhe... Më papritur është atje ku nuk kam qenë, ku teatri nuk ka qenë. Natyrisht që shkoj para prakisht vetë, nuk lasë një shfaqe televizi pa qenë i pranishëm, duhet i prek gjërat me dorë, të jem pran aktorve, të jem pran publikut, shpres njerëzit mbeten të quditur që më shojnë të dera teatrit që ju pres biletat spektatorve apo vogluzhve, kjo nuk ka të bëj me faktin që nuk ka njerëz të tjerë të bëjnë këtë, por unë kam një dëshirë shumë të madhe që të shofë publikun kur hynë edhe kur delë. Dua që ata ta kuptojnë që ne jemi në atë vënd, në atë moment, luajmë atje për ta, u shërbejmë atyre, interesit tyre, dëshirës tyre të madhe, për të njohur vetën e vetë dhe për të ndryshuar vetë vetën. Kjo është një qikë, nuk ndodhë me një shfaqe teatrë, me dy shfaqe, sepse teatrë ka shekuj dhe njërzimi do kështë ndryshuar, por do kështë ndryshuar thelbësisht. Në thelbë gjerat janë po njësoj. Ne shohim elektrët, e shkruar 24
katër shekuj më parë dhe Elektra flet sot me forcë, me elegancë, me flet shumë. Flet si tjetë shkruar sot. Cilat janë veprat që ju kanë pëlqyer më shumë, janë mirë pritur më shumë? Natyrisht ka kategoritë të ndryshme e veprash. Ajo që është më e lehtë, më e prekshme, është komedia. Dhe duket në radhë pasur njerëzit kanë më dëshirë, do të thënë që të kapen mbas komedisë, të qeshin, të afrohen në teatr përmes komedisë, sepse teatri nuk është një gjë e lehtë. Nuk është një gjë e lehtë të shikosh realitetin tënd të brendshëm, frikrat e brendshme, pasiguritë e brendshme, dilemat e brendshme, ti shikosh të ndriçuara në një realitet pak më lartë se pra në një jetë tjetër. Dhe kjo nuk është e lehtë. Komedia sikur i ngushëllon, mbahen, por edhe veprat e dramat e mëdha, publiku i pret shumë mirë, i duhet të roket gjatë. Ne kemi një repertor që nga antikiteti deri në dramat bashkohore të shkruara 4-5 vitet e fundit. Tani duam të zhvillojmë një festival në qytetin e Durrësit, pastaj ta zhvendosim në qytete tjera, midis dy të hënave, me 8 shfaqje teatri. Pra, teatri Shëtitës Çajupi është një teatr repertor, nuk është një teatr projekt. Janë shfaqje të vendosura 10 vjetë të fundit, të cilat ne po i ringrëm, po i rekonceptojmë, janë me aktorë nga më të mirët e momentit në skenën e teatrit shqiptar, dhe po bëhemi gati për vepra të reja, po bëhemi gati të bëjmë një shfaqje me 8 femra të cilat vinë nga bota jashtë Akademisë Arteve, jashtë teatrit. Dhe promovoni edhe njerëz që nuk janë të shkollës, apo jo? Që nuk luajnë teatr, që vinë nga bota e televizionit, nga politika, nga sporti, nga artet tjera, jashtë teatrit, nga mjekësia. Besoj që do jetë një gjë e veçantë, jemi duke ngritur stafin, dhe pastaj shpresojmë shumë që të ecim me festivalin, me shfaqjet e reja, dhe të japim mundësi teatrit në këtë periudhë mbas 25 vjetorit të mund të matet me një vepër të Çehovit, i cili në ka munguar këtë kohë, dhe pastaj kemi një vepër tjetër, si që kemi me 8 femra, kemi një vepër me 12 burra, 12 burra të gjendosur. Unë nuk jam në të nësë. Jo, kjo dhe tjetë me profesionist, kjo me femra është me figura publike të fushave të ndryshme. Jemi në fasën e parë duke biseduar, besoj që do të fillojmë shpejt. Kur fillon sezoni i ri? Atëre, ne do të fillojmë nga provat në datën 26 gusht, me dy premjera të reja, të më thënë të reja në tëngja, të risjela, të risjela, të 10 vjetëve të fundit, dhe me njerë do të jemi në për qytete, me shfaqjet për fëmijë dhe për të rritur, dhe do të mundohemi të shfrytëzojmë në pjesën e partë të shtatorit, shpresojmë të jetë moti mirë në bësë kësaj prishës që po ndodhë sot, dhe shfrytëzojmë teatrin veror të liqenit. Amfiteatri? Po. Ju uroj shumë suksese dhe shumë falënderit që ishit në studio. Falënderit edhe ju edhe urime. Falënderit.